Qikutin nga rojemi sërishë të bashkëm e të trajtë testere, jemi me pjesën e dytë të nivelit A1, pra me pjesën A1-sh, dysh, dhe kemi konkretisht më rritur në mësimin e parë të saj pjesë në nëntemën e gjashtë. Unë jam në supermarket me vijimin e kësaj nënteme. Këtë mishë të do t'ju përshëndesim, mishë të vini sërishë në serin duajtër e vilkom të cokë këtu e i hënojnë zekje, dhe më pas le të vijojnë me këtë nëntemë. Atëherë këtu, si që shikojmë, kryerada është për fjalin dëftore, zi, zind, in, kino. Pra, këtu kemi thënë që zi është një homonim, dhe normalisht ne mund të dalojmë mes mundësive se për çfarë bëhet fjalë këtu. Pra kemi thënë zi mund të vi edhe si për emër vetor, i vetës së tretë numri, një zgjidhje femërore, pra ajo. Mund të vi edhe si për emër vetor vetë së tretë numri shumë sa ta ato, por edhe si për emër vetor miqësjelljes ju. Dhe realisht këtu në këtë rast shkon për këto dy të fundit, dhe për më tepër sepse është në fillimin e fjalisë dhe vjen më të madhe, realisht mund të presupozoj këto dy këto raste. Pra nuk mund ta ndajmë mirë pa pasur parasysh kontekstin. Nëse bëhet fjalë për zi, zind, ata, ato, janë, apo ju, jeni. Por, duke parë kontekstin, ne na del në pa që bëhet fjalë për ata, sepse këtu flitet për Melek dhe Simon, apo Zimon, e kuptojmë automatikisht që bëhet fjalë për ata. Dhe në rastin kur kemi një grup personash të gjinisë femërore, do të themi ato. Kurse për ju, bëhet fjalë kur i drejtohemi në formë mirësjellje, në fakt, jo vetëm një personi, por edhe shumë personave. Për të vijuar më tutje me këtë ushtrim, shikojmë pra së pari jemi të kjo fjali dëftore, struktura standarde fjalis dëftore në gjuhën gjermane, pra fillimisht vjen në krye fjala, në këtë rast e përfaqësuar nga ky përemër vetor. Më pas vjen kallëzuesi, në këtë rast i përfaqësuar nga folja e thjesht sein, zgjidhimi i saj në vetën e tretë, numri shumës, koha tashme, një folje çrregullt, folja sein. Më pas vjen ky kundrinor me parafjalë, ndrinori është drejt me parafjalë. Pra, që përbën në fakt një rrethanor vendi. Dhe shikojmë se si folja sein në bashkëpunim me parafjalën in përbën një vendodhje. Dhe prandaj emri që vjen në pastyre do të bëhet i rastës dhanore. Pra, im këtu konkretisht është in plus dem, sepse emrat e gjinisë asnjëse, kurse emri kino, das kino, por edhe ato në fakt të gjinisë mashkullore, në rasën në dhanore, gjithmonë në trajtën e shquar, do të marrin njën dem. Dhe në rasin e in plus dem, mund të formohet shkrirja in. Dhe kjo në vlenë fakt edhe për rasin an plus dem, mund të formohet shkrirja, apo të ndryshe shkurtimi an. Dhe në këtë ushtrim, na kërkohet që të shënojmë me të verë rastin e parafjales an dhe me jeshile rastin e parafjales in. Atëherë fillojmë pa më përko me këtë tekst Melek und Simon sind in der Stadt. Pra, këtu jemi me parafjallën in dhe ta shënojmë me jeshile. Pra, thot Meleku dhe Simoni sind janë in der Stadt, janë në shtat, kemi thënë kujdes, pra edhe pse tinglon si një emër i Shqipes, pra shteti, në fakt s'ka të bëj fare me shtetin, do të thot qytet. Dhe është një emër i gjinisë femërore, di shtat, dhe shikojmë që në këtë rast të zin plus in përbën një vendodhje, pra folja janë, dhe pra fjala in përbën një vendodhje, pra janë në, ku janë, janë në një vend, cili është ky vend, në qytet. Dhe në këtë rast do ta bëj këtë emër të rastës dhanore, dhe pikërisht emrat e gjinisë femërore në trajtën e shquar në rastën dhanore marrin njën der, in der Stadt. Dhe do ta heqim nga selektimi, sepse realisht kjo na duhet, pra përzgjedhja me jeshile vetëm për parafjalën in. Kalojmë tek fjalia tjetër, es gibt einen Parkplatz. Pra shikojmë, tu kemi kërisht kemi thënë këtë trajt foljore, dashtuaj këtë grup foljore, es gibt, që do të thotë gjendet, dhe kemi thënë që këtë grup foljore merë kundrinor të rasës kalzore, pra kundrinor të drejtë. Dhe kjo ka ndodhur me emrin Parkplatz. Parkplatz është një emër i gjinisë mashkullore, sepse emri rrënjësor i plac është i mashkullores, dhe automatikisht emri rrënjësor dikton gjininë edhe të emrit të përbër.
park plus ne e kemi përkthyer ose vend parkimi, por mund ta përkthejmë edhe parking. Dhe ne do ta përkthejmë këtë pjesë të fjalës es gibt einen Parkplatz, gjendet një parkplatz an der Schule. Shikojmë këtu do të përzgjedhim me të verbë parafjalën an. Dhe në krahun tjetër mund shikojmë diçka interesante, përdorimin e parafjalës in dhe përdorimin e parafjalës an. Pa kur bëhet le të themi fjalë për një brendi, mund të përdorim parafjalën in, siç e kemi marrë edhe në trajtesën e më hershme, në trajtën e skicave, parafjala in na ilustrohej përmes një x-i të futur brenda një objekti, pra në kupton brenda, në brenda. Kurse an na ilustrohej përmes një x-i të gjendur në krah të një objekti, po jo fare pranë tij, sepse fare pranë tij do të jetë parafjala neighbor, përbëri në fqinësi, por paksa e spostuar në hapësirë, do të thonë që në kuptohet që është në pjesën e kësaj hapësire, por përgjithsisht nga çfarë kam lexuar, rezulton që parafjala an do të përdoret për vendet, sikurse rastin e fjalë, pra një park plac që e kanë le të themi pjesën e sipërme të hapur, pra shohin qiellin, pra nuk kanë tavan, nuk janë ndërtesa të mbyllura. Në rast do të përdoret parafjala an. Pra, kjo sa për, le të themi, një lloj vonësie në lidhje me përdorimin e këtyre dy parafjalëve. Për të vijuar, in der Sporthalle, pra sërisht këtu do ta përzgjedhim in me jeshile, se kjo është kërkesa e parë, të përzgjedhim me ngjyrën përkatëse se cilën nga këto dy parafjalë, dhe in der Sporthalle. Dhe ja shikojmë sërish përputhet ajo që tha më herët, pra në rastin kur vendi është një vendim mbyllur, do të përdorim parafjalën in, pra brenda në kuptimin brenda, in der Sporthalle. Sporthalle do të thotë në atë, ne i themi pallati sportit, i themi salla e sportit, pra një, le të themi një vendim mbyllur ku njerëzit, domethënë, bëjnë aktivitete sportive. Dhe këtu kemi përdorur parafjalën in sepse në kupton një brendi brenda një vendi të mbyllur. Dhe vion spiele ich manchmal Fußball. Sot në salën e sportit, in der Sporthalle, dhe shikojmë këtu se si, jemi këtu, folja shpile in tregon një vend, se ku luhet. Dhe në këtë rast, pra, për disa tregon një vend ndodhje, do ta bëj, do më thënë, ky grup foljor, pra shpile in, pra folja shpile me parafjallën in, do ta bëj emrin që vjen pas tyre të rastës banore, dhe kjo ka ndodhur në këtë rast me këtë emër të gjinisë femërore, i cili në pikërisht në rastën banore, pra në trajtën e shquar, ka marrë njën dhe, ka marrë njën dhe. Për të kaluar më tutje tek vijimi i fjalës spiele ich manchmal Fußball, luaj un disa herë ose herëherë Fußball, pra luaj futboll. Ndoshta është diçka interesante të tregojmë sepse fußball këtu nuk ka marrë nyje. Kemi thënë që rastet kur një emër në gjuhën gjermane nuk merr nyje janë tre të paktën deri më tani kemi thuar këto tre raste. Një rast është kur ata kur këto emra janë të këta emra janë të rastës në fakt janë të gjinisë domethënë konkretisht janë të numrit shumës të trajtës së pashquar. Pra emrat e numrit shumë të trajtës pashquar nuk marrin nyje, numër 1. Numër 2 nuk marrin nyje emrat e panumërueshëm, si për shembull sheqer, krip. Dhe numër 3 nuk marrin nyje emrat që përbëjnë klasifikim dhe jo, le të themi, jo një të dhënë specifike, një të dhënë të trajtës së shquar, por klasifikim sikurse këtu futboll, se çfarë futbolli, le të themi futboll të këtij niveli, kësaj kategorie, kësaj kategorie, thjesht është një klasifikim që e kanë me futboll. Në këtë rast pra edhe në Shqip kështu e përdorim, luaj unë disa herë futboll, nuk them luaj unë disa herë një futboll, luaj unë disa herë futbollin, nuk e përdorim në Shqip, edhe në gjermanisht gjëja e njëjta. Atëherë kjo është interesante për këtë rast, pra kur dhe do ta gjejmë emër të përdorur pa parafjalë. Dhe më konkretisht në këtë rast kemi rënë dakord që nëse do të na duhet të mohojmë një emër, por edhe në rastet kur ka një nyje të trajtës së pashquar, do ta mohojmë me kein dhe nuk lejohet ta mohojmë me nicht. Atëherë thot in der Sporthalle spiele ich manchmal Fußball. Pra këtu në salën e sportit thot luaj unë disa herë futboll.
Dhe pasaj fjali e fundit, ku do na duhet ta përgjedhim me të verë an Jonas trifft Tim an der Bushaltestelle. Sërish të folja trifft është një zgjedhim i foljes treffen, pra një zgjedhim i çrregullt. Do të çrregullohet tema treff, eja do shndërrohet në i, sikur se këtu pra trifft. Ky është çrregullimi që pson. Dhe folja treffen në bashkëpunim me an, do të thënë me parafjalën an, do të përbëjë një vendodhje se ku takohet dikush. Pra vendodhje nuk përbën lëvizje, nuk përbën drejtim. Sikur se folja e më pashme shpile in, përbën një vendodhje se ku luhet, pra nuk përbën le të themi drejtim, nuk largohesh nga i vend, mbetesh po në atë vend. Aty bëhet loja, domethënë nuk largohesh, nuk ke lëvizje nga një vend, do të shkosh në një vend tjetër. Në këtë rast e kemi thënë foljet që përbëjnë vendodhje së bashku me këto parafjalë, parafjalë që marrin dy rasa, për të cilave janë edhe këto dyja, parafjala in dhe an. Do ta bëjnë emrin që vjen pas këtyre parafjalëve, rastës banorë, dhe kjo ka ndodhur me Bushaltestelle. Ju emri rënjësor i kësaj fjale të përbër është emri Die Stelle, që do thot vend, herëherë përdoret në përvendin e punës. Dhe këtu do thot Bushaltestelle, vendi i qëndrimit të autobusit, ne themi stacioni i autobusit. Dhe shikojmë se si e ka bërë këtë emër të gjinisë femërore, i që i përketarë të shuar, në rrasën danore ka bërë që të marë pikërisht njën e danores dje. Njën e danores dje. Pra, Jonas e takon timin në stacionin e autobuzit. Shikojmë plusërisht anë se si është përdorë për Bushaltestelle për bën një vënd që nuk ka qati, pra që nuk ka, pra është në hapsirë. Pra, shikojmë se si realisht kemi marrë një lloj standardi të përdorimit të in dhe an dhe dallimit të rasteve të përdorimit të dy këtyre parafjalëve. Për të kaluar tek vijimi i këtij ushtrimi, sot tani më thotë detyra jonë është që të përzgjedhim an dhe in. Mi thënë që an dhe in nuk do t'i gjejmë në fjalor këtë trajt sepse nuk janë gjithë vetë shkurtim, ja ku i kemi në konkretisht këtu. An është një shkurtim i an plus dem. An plus dem. Vjen i shkurtuar në am. Pra, tham, mund të shkruajmë edhe an plus dem. Nuk është se është ndonjë gabim, por më e qelluar është ta sillim në trajtën e shkurtuar am. Am. Dhe po kështu edhe in. Është in plus dem. Pra, është më mirë që t'i sillim në trajtën e shkurtuar këto bashkime mes parafjalëve an plus njëjës së danorës për emrat e gjinisë maskullore, apo asë një anëse të trajtës është quartë rasës danore, pra është një atë dem, është mirë që të sjellim në trajtës shkurtuara dhe e njëta vlenë edhe për njën in. Pra am ose in. Pra, në këtë rast, duhet të adim gjithmonë kur të shikojmë am ose im, duhet të adim se këtu bëhet fjalë për në të rastin e parës an plus dem dhe në rastin e dytës in plus dem. Atër në vijojmë me ushtrimin tonë, do të përzgjedhim në fjalin e parë, para fjallën për katëse, ose të thëmë në mirë shkurtim në këse para fjallën me njëje, tërë në fjallën në parja ku jemi me im. Thot Kaja und Magdalena sind im Kino. Ta Kaja dhe Magdalena përbëjnë në mëse një person, pra përbëjnë zi, ato. Në këtë rast Kaja dhe Magdalena në fakt janë që të duje gjinje femërore, do të themi në shqip ato, ato. Zind, janë, pra është folja zajn. Përbën vendodhje, folja zajn me parafjalet që marrin dy rasa, përbën në fakt vendodhje, pra ndaj do të avej emrin që vjen pas kësaj parafjalet të rasës danore, dhe emri kino është një emri gjinjës asnjanse që në trajtën shuar në rasës danore merë një dem, dhe këtu in plus dem shkurtuar në in. Pra, kjo është ideja këtu në lidhje me in. Kalon të këfjallia dytë, es gibt einen Parkplatz, sërisht, shikohet, jemi me, letemi, jemi me këtë rast, pra, kur es gibt, është kjo shprej foljore që do të marë, ose grup foljore, pak të kemi këtu edhe kryfjale, es, kjo është kryfjale dhe gibt, folja geben, por më shumë se sa përkëthim fjallë për fjallë, kjo do të përkëthehet, pra, sepse po ta përkëthenim, es do t'ishte aja jo për gjinin asnjanse, gibt, jep, jep, geben, do thot jep, me dhëmë diçka, jep diçka. Por ne këtu nuk do të përkthejmë ashtu, është një, dhe të një thamë, një grup foljor, ta që do të përkthehet gjendet. Dhe në pak kjo vlenë edhe kur do të cilin e pasaj emra në shumës.
Ose në rastet e le të themi zgjedhimit, për kohë të ndryshme do të ndryshoj, do të marrë zgjedhimin e foljes Gabe-n. Dhe sot S Gift, dhe kemi thënë pas kësaj shprehje foljore, ndashtu e grupi foljor do të vi pikërisht një emër që përbën një kundërlor të drejtë, pra do të marrë rasën banore dhe ja ku e kemi emrin Park Plac, në fakt rasën kalzore, kundërlor të drejtë do të marrë rasën kalzore. Kemi emrin Park Plac që në kalzore në trajtën e pashquar merr njën Einen. Thamë edhe pak më sipër. Dhe thot Am Zupe Mag, shikojmë tu se si Am përbën pikërisht rastin e foljes gjendet me një parafjalë që merr të dy rasat, e lloj që merr të dy rasat. Kemi thënë që në rastin kur parafjala e tillë i bashkangjitet një folje që tregon gjendje ose vendodhje, do ta bëjë emrin që vjen pas kësaj parafjale të rastës danore. Dhe emri supermarkt, një emër i gjinisë së maskullore, konkretisht emri rrënjësor këtu është markt, dhe markt, tregu, supermarkt, super tregu ose supermarketi. Dhe ky emri maskullores në trajtën e shuar në rastën danore do të marrë njën den, ja ku kemi pjesën e den, dhe bashkimi an plus den do të na sjellë këtë shkurtim, shkurtimi an. Dhe ne do ta përzgjedhim me të verdhë siç e kërkon edhe kërkesa e këtij ushtrimi. Dhe vijojmë më pas im Park gehe ich manchmal spazieren. Tu kemi foljen do më thënë gehen ich manchmal spazieren, spazieren gehen, spazieren gehen. Kujdes folja gehen do shta do ta bëj do më thënë im Park do ta bëj in den Park, kurse spazierke gehen e ndryshon foljen, do të thonë bën bëj për shëtitje, pra po aty, po ngelen po në park, pra nuk largohem nga parku, nuk shkoj drejt parkut, po pasi shkoj në park, po aty un bëj shëtitje brenda për brenda parkut, pa mbetem në atë vendodhje. A kujdes, nëse do të thonim gehe ich manchmal in den Park, pa spazierën do të thonim in den Park, sepse në këtë rast përbën lëvizje. Pra folja gehe përbën lëvizje, un shkoj in den Park, do të thonim, shkoj në park. Kurse kur i shtojmë spazierën, gehe spazierën, shkoj për shëtitje, pra po aty në park, në atë vendodhje, nuk dal prej tij, sa po shkoj aty un bëj shëtitje, pra shëtitja ime fillon dhe mbaron brenda për brenda kësaj vendodhje në park, brenda për brenda. Andaj në këtë rast kujdes, pra kur merr folja gehen në folje të tjera, pra vjen si një folje, le të themi, ndoshta nuk quhet folje ndihmëse, por quhet si folje që merr folje tjetër, si folje që le të themi e përbërë, që përbëhet nga një folje tjetër kryesore. Në këtë rast do të bëjmë kujdes, sepse rastin e fjalë përbën sërish të vendodhje, pra nuk përbën drejtim, lëvizje drejt një drejtimi, po përbën shëtitje në po atë vend, pra nuk largohesh apo nuk lëviz drejt një drejtimi tjetër. Andaj në këtë rast kujdes do të bëhet in, pra sërish in. A kjo është, kjo është një detaj i rëndësishëm që duhet ta kemi parasysh. Im Park gehe ich manchmal spazieren, që përkthehet në park, pra në vendin që quhet park, unë shkoj disa herë të bësh shëtitje aty. Dhe fjali e fundit, Melek trift, e hasëm foljen trefën, nuk po zgjallim më tepër. Tu ideja është të përgjithim sërish me të verdh am, dhe am, do më thënë, sërish të kemi plac që folëm më sipër për të, një emër gjinis mashkullore, që në rastin kur vjen, do më thënë, për këtë parafjalë që së bashku me foljen saj përbëj një vendodhje, a në ku, në shpohet plac, në shpohet plac mund të përkthejmë, kemi thënë që mund përkthehet këndi sportiv, shpil plac, këndi i lojrave, dhe kështu me radhë. Por plac pra në këndin sportiv do të thotë vendodhje, prandaj ky emër i gjinisë maskullore, atë së shquar do të marrë njën dem, dhe an plus dem vjen në trajtën e shkurtuar an. Pra kjo është përsa i përket të ushtrimi, pasi i kemi përzgjedhur, kemi bërë këto përzgjedhje, të ndërkohë kemi shpjeguar, në fakt një, le të themi, ilustrim shumë interesant që na ka shpjeguar shumë çka dhe na ka, le të themi, mësuar shumë çka në lidhje me përdorimin e këtyre dy parafjalëve. Atëherë le të shikojmë tek Das Ergebnis. Na rezulton se këtu kemi një gabim, sepse gabimisht domethënë kemi lënë të selektuar Fußball, e largojmë. Dhe tani më le të klikojmë tek Das Ergebnis, po na rezulton pra që ne i kemi përzgjedhur saktësisht këto çështje që na janë kërkuar. Kalojmë tek ushtrimi i tretë. Kryrada, vo bist du, ku jeti, pra sërish kërkohet vendodhje, ku jeti, pra ku je, në që vënd. Dhe këtu thot, qëfar përshtatet plëconi,
Pra do të plotësoni me im, indje, am apo andje. Pra kemi një ushtrim të tipit të shkajbën, pra na është dhënë një informacion dhe ne me informacion duhet të vendosim të parafjalë me njët përkatëse. Atëherë, si do të veprojmë, duhet kemi parasysh atë që thamë që me sa duket të gjithë këto raste kanë të bëjnë me vendodhje, prandaj kemi të lehtë, do të thotë që do të sillim gjithmonë rasën dhanore. Do të kemi parasysh që im dhe am vlen vetëm për emrat e gjinisë mashkullore dhe asnjëse, dhe indje vlen dhe andje vlen vetëm për emrat e femërores. Dhe po kështu do të kemi parasysh pra të gjinisë gjithmonë të gjinisë femërore imin dhe tek njësi, edhe për asnjëse dhe mashkullore tek njësi. Se më sa duket këtu në lidhje me shumicën nuk ka ardhur diçka. Dhe po kështu duhet kemi parasysh që in përdoret për brendi dhe an përdoret për hapësirë pa çati. Atëherë fillojmë. Halo, Melek, wo bist du gerade? Tu fjala gerade përbën një ndajfor që do thotë tani për tani, pra gerade. Ka disa kuptime gerade do thotë edhe drejt. Po këtu në këtë rast ka kuptimin tani në këtë moment ku jeti. Halo, Melek, wo bist du gerade? Ku je ti tani, ose është një tjetër formë se si e përkthejmë atë transmetimin e drejt për drejt. Drejt për drejt, pra ku je ti tani në këtë moment, po flasim. Dhe shikojmë këtu që Melek thot es ban. Es bani ka apo jo, nëse pari çfarë gjinie, na e ka treguar, në fakt na ka lecuar në lidhje me gjinin, ndërkohë që ne është mirë ta fiksojmë vetë. Dhe një nga vështirësitë që mund të bëjmë për ban, pra është si emri Bana, Albana, Bana. Mund ta mbajmë nga ky emër që ban dhe emrat që kanë këtë emër rënësor, kemi thënë ban do të thotë hek rudh, se shinat, shine, hek rudha, dhe mund ta mbajmë në të varse më morë gjithmonë i gjinisë femërore, dhe çdo emër i përbërë që ka këtë emër rënësor, automatikisht është i gjinisë femërore. Dhe këtu do na duhet indje apo andje. Së pari e kuptuam që është i femërorës, prandaj nuk do të vendosim as in, as am, sepse këto janë të asnjancës. Por kemi dy alternativa, indje ose andje. Për këtë do të shikojmë ky vend, a ka çati, le të themi pra në thojza, a është i mbuluar, a është objekt i mbyllur apo i hapur. Realisht ai është i hapur, prandaj mund të themi andje es ban. Die nächste Station ist Hauptbahnhof. Dhe thotë ich bin andje es ban. Realisht mund thuhet edhe indje, prandaj këtu është pak sepse Esbani ka edhe qati, do më thënë është edhe i mbyllur, shumë mundësi që tjetë tjetë edhe në kuptimin, po në kraun tjetër nuk është i mbyllur tërsisht, do më thënë, anët shpesh herë, pra, në stacionin e krenit, anët nuk janë të mbyllura, edhe pse këtu Esban, do më thënë, ne edhim që, kemi thënë që, kemi Uban, që është unë të kohëm, do më thënë, metroja, dhe Esban, është konkretisht tramvaj, dhe realisht tramvaj është i hapur, do më thonë, edhe pse tek tuk mund të kemë 23. Prandaj mendoj që andje është e sakta. Gjithsesi ne do të shohim, gjithsesi nuk humbim gjë, edhe nëse nuk e kemi qelluar, atëherë mund ta komentojmë këtë çështje. Thot die nächste Station ist Hauptbahnhof. Thot un jam në tramvaj, stacioni që vjen, die nächste Station ose stacioni tjetër, fjalë për fjalë nëse do ta përkthej, është Hauptbahnhof, është stacioni kryesor e kurudor. Atëherë, këto janë zakonisht të hau panofë është në qendrat e vendbanimeve. Kalëm tek vijimi, thotë, trefën vi ons, dhe kemi këtu shpohet plac, dhe në është treguar që është i gjinisë mashkullore, dhe është një vendi mbyllur, në fakt shpohet plac, jo, është këndi sportiv, nuk është vendi mbyllur, është vendi hapur, kurse shpohet halë, pra sala e sportit është vendi mbyllur, andaj këtu mund vendosim am, ons, am, shpohet plac. Ja, super, halb vier. Po, super, këtu të thotë kemi thënë super, pra shumë mirë, ose shkëlqyeshëm. Halb vier, dhe thotë në orën, halb vier, dhe thotë gjysëm në katër, pra ne i themi në Shqip, po ta përkthejmë në këtu, fjallë për fjallë, dhe thotë gjysëm në katër, pra gjysëm, duhet edhe gjysëmore, që të shkoj akrepi i minutave të katra, që dhe thotë automatikisht të shkoj ora 4 pas gjysmëore. Pra ne i themi ndryshe në Shqip, nuk e përdorim këtë. Realisht në dialektin e Kosovës përdoret 3 thuhet gjysmë në 4, kurse në Shqipën në standarde themi 3 e gjysmë për këtë rast, 3 e gjysmë. Kurse në gjermanisht halb vier do të thotë gjysmë në 4, pra 3 e gjysmë në Shqip. Dhe thotë wo bist du pjesa e fundit.
Në fakt, ka ende fjalitë të tjera. Vobis, du, den. Pra këtu, den është, le të themi, një pjesës shtesë, do të thotë se, pra, e bën kryesisht përdoret kur flasim në mënyrën jo zyrtare, në familjare, ku jeti se, vobis, du, den. Do thotë, ich bin noch. Dhe ja, ku kemi këtu bus. Bus, pra, është, e dim, pra, një objekt i mbyllur, pra ndaj këtu do të edhe është i gjinis maskullore, dhe këtu automatikisht do të përdoren im. Ich bin noch, un jam ende, noch do të thot ende. Im bus, ende në autobus, gleich bin ich da. Gleich ka disa kuptime, një nga kuptimet është edhe shpejt. Po gleich do të thot edhe barabart, do të thënë njëjt. Por në këtë rast, kur përbën në ndaj folje kohë, do të vi me kuptimin shpejt. Gleich, me shë të but, bin ich da, shpejt, jam un aty. Pra da, do të thot në këtë rast, është sërish një ndaj folje vëndi, do të thot aty. Kalojmë tek fjalia tjetër, ich stehe schon seit 20 Minuten, do të un qëndroj tani më, pra tashmë, ose qysh, prej seit, do të thot qysh, 20 minutën, kemi thënë që zajt merë rasën dhanor, është një parafjallë. Dhe më konkretisht do të këtu bus halë të shtelë, qëfar do të bëjmë për këtë rast? Për këtë rast pra ne kemi një emër të gjinis femërore. Bus halë të shtelë është stacion, në realitet pra nuk ka, le të themi, qati, nuk është një objekt i mbyllur, atëherë do të shënojmë anë dhe bus halë të shtelë. Pra unë jam ende shtehe shon qëndroj, ende ka 20 minuta, pra tani më u bë 20 minuta që qëndroj në stacionin autobuzi. Oh, është përgjigja. Kurse dialogu i fundi thot, na, wo seid ihr? Na, këtu vjen me kuptimin e po, ku jeni ju? Pra, seid, këtu është gjithë një foljes seid, pra vetën e dytë numri shumës, ihr është për emri vetor, ju, i vetës së dytë numri shumës. Pra, wo seid ihr, ku jeni ju? Dhe përgjigja, wir sind gerade, dhe kemi muzeum. Muzeum është një objekt i mbyllur, është në gjinin as njanse, merë pikërisht të njën, njën në im në këtë rast, im plus dem. Ani, dilema jonë është për S-Bahn, nëse do tjetë, im dhe, apo an dhe. Dhe, realisht, nëse do të shojmë diçka teknike këtu, faktin që nuk kam mjaftuar për të gjithat të tjera, është standard katërori, pra mjaftuar fix edhe të andje, edhe të... Përse këtu andje nuk kam mjaftuar katërori, i bje që realisht mundësia me madhë jetë indje. Po do na duhet që të bëjmë një loj, le të themi, komentimi, sepse realisht të një thënë që indë do të përdoret për... Me siguri këtu nuk nënkuptohet stacioni, kjo është gabimi, tani e kemi kapur gabimi, këtu nuk nënkuptohet stacioni, këtu nënkuptohet S-Bahn tramvaj si një mjet udhëtimi, pra kjo është gabimi. Ne në momentin kur vendosim për andje, nënkuptohet një stacion, ama këtu nuk thot S-Bahn në halë të shtelë. Kjo është edhe gabimi, kjo është edhe përstilimi. Realisht këtu kemi të bëjmë me... Mjetin e transportit që quhet tramvaj dhe len për këtë rast pikërisht indje. Pra, na u qartësua çështja dhe shikojmë tek Das Ergebnis, tek rezultati. Po, është sakt, pra ka të bëj shumë, përfiturojmë veten që jemi në provim me shkrim në këtë trajt tip pyetje që quhet Schreiben. Pra, këto janë analizat që ne mund bëjmë, këto janë mundësit që ne mund kuptojmë, këto janë, le të themi, të t'i kthehemi, t'i rikthehemi, me qëllim që të bëjmë më të mirën tonë. Kalim të kushtrimi fundit. Vo ist di bibliotek? Bibliotek, të gjithë emrat që mbarojnë me tek, ta është një varse në morje, janë emrat gjinis femërore. Tu do shtë ndimonë dhe varse në morje, që kemi thënë që në përgjësit dhe ne imë të shpitarë të ti fakti që emrat që janë të përbashkët për Shqipën dhe Gjimanishtë në ruajnë shumë dendur të njëtë njini dhe lezonë thuaj se njëtë bibliotek. Këtu kujdes pra hëja nuk do të lexohet, por do të shkruhet bibliotek. Atëherë pyetja është, vo is di bibliotek, ku është biblioteka? Këtu kemi një çuditse, kërkon për nesh vëmendje dhe ta shikojmë. Do di Kunsthalle ist ein Museum in Hamburg. Pra thot di Kunsthalle, ky është në emër të përveçëm, do ta gjejmë këtë, thot
Holy i artit, kunst halë, kunst juhet arti, dhe holy halë do të thotë edhe hol, por edhe halë do të thotë edhe do më thënë salë e madhe, se hol. Dhe me këtë emër, di kunst halë, ist ein Museum, është emri përveçëm për një, konkretisht një muzeum in Hamburg. Muzeumi, kemi thënë, kujdes pra një varse memorie shumë e fuqishme, thot, muzeumi, restoranti, kinemaja, datcentrum, qendra, restoranti, këto fjalë janë të gjinisë asnjëse gramatikore. Emri opera në fakt e kemi përmendur, po më e saktë është që është di ope dhe është i gjinisë femërore. Kurse këto të tjerat mund krijojmë një varse memorie në kokë që janë emra të gjinisë asnjëse. Thot, die Kunsthalle ist ein Museum in Hamburg. Këtu na tregon pas ist ka ardhur pra kjo kallëzuesor kjo fjalës, pra ka ardhur një detaj karakteristik që flet për kryefjalën. Thot, holli i arteve, ose po ta themi më mirë, është që emrat e përveçëm të mos përkthehen. Thot, Kunsthalle është muzeum në Hamburg, është një muzeum në Hamburg. Pra në Hamburg, nëse do të pyesësh ku është muzeumi Kunsthalle, të tregohet pra është një muzeum i ditur, apo një muze, ne themi një muze, muzeum është një trajt, ne themi dialektore. Një muze, do më thëmë, me të njëti në emër në Hamburg. Atëherë, kjo është një detaj që na jepet për pasu parasysh pra gjatë këti ushtrimit tonit. Atëherë, të nëzitojmë, sepse edhe në minutajë nuk kemi mirë. Vo is di bibliotek, ku është biblioteka? Tu thot kemi këto mundësi, kemi neben de restoron, im restoron, apo neben dem restoron. Dhe ne dim që restoranti pra... realisht, do më thëmë, është një emër i gjinis asnjëse, dhe këtu duhet ta përdorim pak analizën për të gjetur se ku mund tjetë. Realisht, nuk ka se si një bibliotek të jetë në restorant brënda, nëse të thonim im, do të thoshte që është brënda. Prandaj, automatikisht përgjigja është ne bën deja, nuk mundet, sepse deja përdoret për gjinin femërore. Atëherë, alternativa jonë është ne bën dem, vendim, restorant, dem për gjinin asnjëse. Vijoj më poshtë, entschuldigung, wo ist die Kunsthalle? Kunsthalle, thamë më sipër, pra që bëhet fjalë për këtë emër përveçëm të një muzeu në Hamburg. Apo jo, po, në Hamburg. Atëherë thotë, ku mundësit janë hinter der Hauptbahnhof, akt hof, ja është treguar, këtu kemi thënë është obor, për bënë të emër rëndësor të Hauptbahnhof, që të thotë Bahnhof, ne e përkëtim fjalë për fjalë stacion i trenit, dhe Hauptbahnhof, stacion i kryesor i trenit, ose e kurudhor, dhe është i gjinisë mashkullore, dhe pra hinte der nuk vlen për këtë rast, sepse kjo vlen për der, këtu është mënyrë dhanore, e emrave të shquar të femërorës, atë hinte dem, pas hinte dem Hauptbahnhof, pas stacionit kryesore kurudhor, mund të vlej, apo të zvishën dem, realisht zvishën dem, nuk vlen, sepse nëse do të vinte të zvishën dem, zvishën do të vi, ose dy emra, do të thuhet zvishën kësaj edhe kësaj tjetërës, pra me und, ose do të vi zvishën, pastaj nëja den e numrit shumës, dhe pastaj do të vi një emër në numrin shumës, pra edhe në Shqipë themi mes dhe themi në shumës, mes pemëve, ose mund vi mes kësaj dhe kësaj, kurse mes nuk mund vi me një emër të vetëm të numrit njës, pra nëse do të vendonim zvishën këtu, do të ishte gabim, pse do të thuhet mes ose ndërmjet stacion kryesor të trenit, prandaj nuk vlen zvishën, këtu vlen hinter dem Hauptbahnhof. Kalojmë tek rasti tjetër, shtes du jetzt, dhe kemi këto mundësi, vor dem Bibliothek, nuk vlen vor dem, sepse dem është nyje e emrave të gjinis asnjëse, ose mashkullore të rastit banore. Übe der Bibliothek, mbi Bibliothek, sërish nuk vlen, sepse übe nuk ka mundësi pra që të qëndoj personin mbi le të themi ndërtesën ku gjendin bibliotekat ose ndërtesën bibliotekës në le të themi në çatit e tyre, por thot for dhe para bibliotekës, kjo është sakta. Pra kalojmë tek rasti tjetër, oh nein, wo ist mein Schlüssel, o jo, ku është çelësi im. Në Shqip më shumë do të apodohen ku janë çelësat e mi, por në Gjermani shkon pra që të thuhet ku është çelësi im. Një çelësi vetëm, në fakt edhe në Shqip kur është një çelësi vetëm që mund të ketë humbur, kështu do të shprehemi, thot vielleicht irgendwo, irgendwo do të thot diku, irgendwo do të thot diku.
i gent, pra është një dhe folje për bërë, dhe vo, ku, di, ku. Dhe këtu kemi këto mundësi, kemi fer, pa, redën, pa, redën. Tu nëja në, është nëja që e ka marrë kjo emër i numrit shumës, shkak të lakimit në rasën dhanore. Pra në rasën dhanore, emra dhe numrit shumës, përveç njës den, do të marrin edhe ata emra që nuk kanë në fundin e tyre, përveç atyre që e kanë një në të tjilë, që në rasën emrora, apo në letëm standartin në version original të këtyre emrave, apo që marrin së, përveç këtyre dy rasëve, emrat e tjilë marrin një në. Dhe këtu kemi këto mundësi, zvishë, den, fa, redën, fa, redën, do thotë rotave të bicikletës, mes rotave të bicikletës, zvishën, dem pa rrede, dem realisht nuk vlen për numër shumës për rasën dhanore, dhe ybë dem mbi rrotat e bicikletës. Realisht ajo që shkon më shumë për këtë rast, qecat nuk qëndrojnë mbi rrotat e bicikletës, do të thashë vështirë, do të shkon të zvishën, zvishën dem, zvishën dem. Mendimi, pra, kjo është më e sakta. Edhe pse mund të shkonte edhe ybë den mbi rrotat e bicikletës. Pra ybë den, por shkon edhe zvishën, zvishën, do të thënë mes rrotave të bicikletës. Pra ka rënë aty në tokë, dhe pikërisht në zonën mes rrotave të bicikletës. Fjalia tjetër vo ist Jonas, jetzt ku është Jonas tani? Jonas emër i përveçëm, emër personi. Er ist schon, ne kemi këtu park, emrin park. Atëherë kemi këto mundësi im park, in der Park, apo unter dem Park. Dhe e me njëherë, zgjedhim in Park është, të më thënë, në Park, të më thënë, në rënda në Park. Dhe më tutje, vion, thot auf den Sportplatz, kemi thënë që den nuk ka sepse të vi në këtë rast, sepse nuk është një emër i numrit shumës, një emër rastës dhanore, e vi, por jo i numrit shumës, zvishën den, Sportplatz prap nuk mund vi, sepse zishën merë emër, është një emëri, vetëm pasaj merë një emër të shumësi, dhe auf den Sportplatz është, mund të apërkthejmë këtu edhe mbi mbi këndin e lojrore, po me kuptimin që gjendë diku aty, që ndronë mbi të, por përkthimi më i denjë për këtë rast do të jetë në këndin e lojrore. Auf këtu do të di me përkthimin në. Në fakt, auf bën një homonim, një para fjalë që merë shumë në rastin e para fjalës merr shumë kuptime. Njëri nga kuptimet është kurse kur themi në gjermanisht, pra wie heißt das auf Deutsch, si duhet kjo në gjermanisht, po mund merr edhe kuptimin auf si këtu në, mund merr kuptimin te, mund të merr kuptimin auf për, për shembull worauf, për çfarë gjëje. Pra këto janë kuptimet kryesore që mund të marr auf. Tu në këtë rast mund të themi në, në këndin e lojrave. Pra er ist schon im Park. Realisht këtu, do më thënë në parkun, diçka së funksionon mes, po kjo është alternativa vetme, nuk është në është ofruar edhe am. Por realisht për parkun në Sadiun, përdoret realisht kjo më pashme kur duham të themi se personi, do më thënë në për rastin e këndit të lojrave, pra na është sjellur trajta auf dem, kurse për rastin e parkut na është sjellur rasti im. A mund të ishte këtu trajta an dem park, duke qenë se parku është një vend i hapur etj etj. Pra jo gjithmonë funksionon kjo varse memore që kemi thënë më herët, por herëherë duhet ta mësojmë edhe përmendsh përdorimin e parafjalëve. Pra në rastin e parkut do të përdorim parafjalën in plus dem. Dhe në rastin e Sportplatz do të përdorim auf dhe jo an plus dem. Pra kjo është shumë rëndësishme, mund ta fiksoj. Ndoshta mund të ketë edhe leje të përdorimit të tjera, por përdorimi standard siç na ofrohet edhe këtu është ky. Kalojmë tek e fundit. Entschuldigung, wo ist hier eine Bank? Falje, ku është këtu një bankë? Thot gleich da. Gleich da tu në këtë rast ka kemi thënë pra gleich ka shumë kuptime, një kuptim është barabar, një kuptim është me njëherë aty thot. Dhe e përdor përpara post, domethënë
ose jepet përpara, por këto alternativa jepen for den. Nuk shkon sepse den kemi thënë rasti ndarëror është vetëm për emrat e gjinisë në fakt pavarësisht gjinisë emrat e numrit çumës. Pastaj mundësia tjetër for der para postës dhe kjo është e sakta for der post. Kjo është ajo çfarë ne mendojmë se vlen për këtë rast. Të shikojmë tek dasa Gebnis. Realisht ja kemi qëlluar, pra janë këto zgjedhjet e duhura. Minutazhi është pak sa i gjatë për këtë mësim, por nuk donim që ta ndani më shumë se sa kaq dy pjesë, domethënë i ka marr kjo nëntë. Dhe nuk donim ta ndaj më shumë se sa dy pjesë. Gjithsesi, shpresojmë që të ketë qenë i dobishëm si material. Dhe në fund, si gjithmonë, do t'ju përshëndesim. Ne u takojmë shpesh në tjetër bisedë në Istanbul.